tych pachnie nie ma. Besnik, cili... Nuk jam besnik. Kushe? Un jam vajzë besnik, në rrishmi tjetë. Si ke emri? Ludmir Qo. Ti banon të banesa? O të mi, deri të mund të jetë. Jo, duham të dim, qërë me ndonë, pëse është dhënë tritola sa dere? Në gjenë, qërë. Keni probleme me një tjetër, ja? Me asë njërë. Ku dyshoni? Tret asë njërë, ku dyshoni. Po si ka mundësi të vendohë se tritolë në derën e shtëpisë? Në bëgjarë, më të këtëru derën. Të vedi. Iga që kam. Falem dhe.